Këtë ditë që po flitet për luftra, a keni menduar se cilat janë vendet më të sigurta që nuk rrezikohen nga ndonjë luftë? Sipas indeksit global të paqes, këto janë arsyet që këto 5 vende nuk rrezikohen. Në vendin e parë është Islanda, një vend shumë stabil politikisht, pa konflikte të brendshme apo të jashtme. E dyta është Irlanda, ajo ndjek një politikë të gjatë neutrale. Ajo nuk është pjesë e aleancave ushtarake si NATO, nuk ka baza të mëdha ushtarake, kështu që nuk shihet si objektiv për sulme. Në vendin e tretë, Zelanda e Re, vendodhja e saj larg konflikteve ndërkombëtare e bën më pak të ekspozuar ndaj kërcënimeve globale si luftrat apo terrorizmi. Pastaj vjen Austria, vendi ka një histori të gjatë stabiliteti ndërkombëtar që nga periudha e pas luftës së dytë botërore. Kjo e bën një vend pa tensione të mëdha politike apo konflikte të brendshme. Zvicra ka një histori të gjatë neutraliteti, nuk përfshihet në luftra ndërkombëtare, gjë që e bën shumë stabile politikisht. Bota po përjeton ndryshime gjeopolitike, rritje të inflacionit, kërcënime digjitale dhe paqëndrueshmëri në rajone të caktuara. Të gjitha këto e bëjnë sigurinë personale dhe familjare një faktor keq për të zgjedhur vendin ku jetoni.